Mirëmbrëma të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Në pjesën e parë të emisionit do të fokusohemi tek shëndeti. Në fakt një numër i madh i njerëzve kanë dhimbje në trupin e tyre për shkak të shiatikut, të hernjes diskale apo të deformimeve të shpinës. Në fakt shumë prej tyre kanë edhe dhimbje në nyje për shkak të lëndimeve apo të artritit. Shumica prej tyre në fakt kanë edhe probleme në lëvizje, kanë vështirësi për të lëvizur apo për të bërë qoftë të lëvizje më të vogla duke i detyruar ata të qëndrojnë dhe për një kohë shumë të gjatë në krevat. Dhe fatkesish, medicina nuk jep shpesh një zgjidhje efektive. Për këto më shumë do të flasim sot në pjesën e parë. Unë kam të ftuar në studio doktoreshën Enkeleda Shkurti, që është mjeke epidemiologe. Zonja Enkeleda, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Kënaqësi që jeni sonte me ne. Faleminderit për ftesën. Atëherë, unë thash disa lloje dhimbjesh. Pse vijnë këto lloje dhimbjesh, doktoresh? Atëherë, të gjitha sëmundje të cilat prekin organizmin e njerëzit, qoftë këto në rastin e artikulacioneve ose në rastin e shpinës ose pra dhimbje të tilla që prekin sëmundje, domethënë që kanë të bëjnë për shembull sëmundjet e heparit, sëmundjet kronike, domethënë ose sëmundjet e zorrëve, sëmundjet intestinale, të gjitha këto vijnë si rezultat i inflamacionit, që ndodh si pasojë dëmtimit të indeve apo të organeve të ndryshme në organizëm. Dhe të gjitha këto vinë si rezultat i këtyre dëmtimeve. Por, do më thënë, ne tani jemi me fatë, sepse kemi pikërisht një produkt ose një zgjidhje naturale, në fakt që është shumë e sigurt dhe shumë efektive, që është pikërisht kurkumini i lëngshëm nga Natura Therapy, i cili është antiinflamatori më i mirë dhe më natural dhe më efikas në trajtimin të gjitha këtyre dhimbjeve dhe inflamacioneve në që prekin trupin e njeriu, organizmin tonë. Saktësisht për cilat gjënde nda nevojitet mund të ndihmojë kurkumini që ne e shohim edhe në ekran tani, dhe cilat janë përparësitë e tij në krahasim me produktet e tjera? Atëherë, kurkumini i lëngshëm është një veprim i provuar i tij, i cili qetëson inflamacionin, si dhe dhimbjet e ndryshme që vijnë si rezultat për shembull i spondiloartrozës, si rezultat ose si pasojë e hernjës diskale, vijnë si rezultat i dëmtim i dhimbjeve të artikulacioneve, për shembull në rastin e dhimbjes së gjurit, që vijnë si rezultat i artritit ose në rastin e dëmtimeve të muskujve apo të ligamenteve. Gjithashtu, kurkumini lëngshëm i Natura Therapy ka një efekt shumë pozitiv në rastin e kurimit të dhimbjes në komplikacionin e diabetit, siç është neuropatia diabetike. Do të flas pak për disa, domethënë, efekte shumë pozitive dhe shumë të fuqishme që ka kurkumini lëngshëm në shumë organe, domethënë, të organizmit. Kështu, domethënë, do të përmendja zbutjen e inflamacionit dhe sidomos parandalimin e trombeve të enëve të gjakut. Është një efekt shumë pozitiv. Gjithashtu, kurkumini i lëngshëm ndikon pikërisht në metabolizmin më të mirë të yndyrnave dhe të karbohidrateve në trupin tonë. Gjithashtu, ai na ndihmon ose stimulon funksionin e qelizave të trurit, pra duke parandaluar në këtë mënyrë sëmundjen e Alzheimerit, ose ndryshe e thënë është demenca apo skleroza e trurit. Nga ana tjetër, ai ndikon fuqishëm gjithashtu në rregullimin e funksionit të heparit, të mëlçisë, pra duke ndihmuar organizmin që të eliminoj toksinat, helmet, të cilat për t'i hequr ato nga organizmi, për t'i nxjerr jashtë. Duhet të them që kurkumini i lëngshëm nga Natura Therapy është një produkt 100% natural, i cili nuk përmban kortikosteroide. Tani, është vërtetuar që, do më thënë, individ që e kanë përdorur, që në 2-3 ditët e para të përdorimit të këti kurkuminit të lëngshëm të Natura Therapy, kanë vënë një qetësim, do më thënë, në dhimbjet dhe në inflamacionin në entjen, do më thënë, pra edemat që ata kanë pasur apo i kanë vuajtur gjatë jetës. Dhe pikërisht mjekësia në këtë moment nuk ka arritur, do më thënë, shkenca e mjekësisë që të bëj kurimin e plot, dhe më përpara, domethënë para se këto lloj dhimbjesh kuroheshin nëpërmjet analgjezikëve të fortë ose kurohen në fakt, siç është tramadoli që futet në grupin e drogave të forta, ose për shkak të përdorimit kortikosteroideve që janë kortizonikët, por këto të përdorur për një kohë të gjatë, njihet botërisht që ato japin efekte të dëmshme kolaterale në organizmin ton. Kështu që prandaj ne jemi me fat që kemi në dispozicion tashmë një produkt të tillë siç
ç'është kurkumin i lëngshëm nga natura terapi. Në fakt shumë njerëz edhe unë kam këtë informacion kurkumën e përdorin edhe në ushqim ose me një gotë ujë e pin. Pra efektet janë të shumta të kurkumës apo jo doktoresh? Kanë efekte shumë të mëdha apo jo? Po, është e vërtet, është e vërtet. Megjithatë, përdorimi i kurkumës si erës në organizmin ton nuk ka efekte shumë të mëdha. Si thua, efektet janë minimaliste. Sepse unë në fakt jam shumë e gëzuar që njerëzit e kanë njohur ose kanë lexuar, janë informuar në lidhje me efektet e kurkumës ose përfitimet shëndetësore që ajo ka. Por në rastin kur ne e përdorim kurkumën si erës, ajo na jep, si thua, absorbohet apo ka një përqendrim shumë të vogël të kurkumës në këtë rast dhe efektet nuk janë të ndjeshme nga ana shëndetësore. Kështu që ne duhet të bëjmë një dallim, pra midis kurkumës si erës dhe midis erës pra dhe ekstraktit. Në këtë rast, në rastin e kurkuminit të lëngshëm, ne kemi 98% kurkuminoide këtu që janë molekula bioaktive. Pra, dhe kemi 10 herë më shumë veprim më të fuqishëm, domethënë të këtij kurkuminit të lëngshëm. Kështu që formula unike e kurkuminit të lëngshëm është e pasuruar dhe me ekstraktin e rozmarinës dhe me ekstraktin e piperit të zi, gjë që i jep një efekt ose një veprim të fuqishëm antiinflamator dhe antioksidativ për organizmin. Pra, përkurimin e plot të gjitha këtyre dhimbjeve dhe inflamacioneve që prekin organizmin e njeriut. Doktoresh, kurkumini në luftën kundër sëmundjeve malinje, sa ndikon? Atëhere, ne folëm, do më thëmë, për efektin e ti shumë pozitiv, antioksidativ dhe antiinflamator, por kurkumini ka dhe një veçanti, shumë të, është shumë i veçantë, pra, sepse ai ka aftësin që të luftoj qelizat tumorale, pra kanceroze në organizmin tonë. Si e bën atë, do më thëmë, kurkumini vepron pikërish në menaxhimin e genit P53, i cili njihet për luftën kundër tumoreve, kundër kancerit, pra. Geni, çfarë është geni P53? Geni P53 është një protein e cila ushtron presion mbi tumorin dhe mbron ka efekt mbrojtës të materialit gjenetik human, njerëzor. Dhe nëse ky gen pëson mutacion, që do të thotë, do të thonë pëson ndryshime në organizmin ton, apo nëse funksioni i tij është i dëmtuar, atëherë ne kemi shfaqjen pastaj të qelizave malinje dhe të llojeve të ndryshme të kancerit, siç është kanceri i gjirit, kanceri i mushkërive e të tjera. Kjo është lajm shumë të mirë në fakt. Po, sigurisht. Atëherë, unë domethënë së fundi për ta përmbyllur, desha që të bëj një, sepse besoj se edhe për teleshikuesit është me shumë interes. Si do të jetë mënyra, si do të përdoret kurkumini i lëngshëm i natura terapi. Atëherë ai jepet në formatin ofrohet pra në formatin 500 ml dhe mënyra e përdorimit është përdorimi është 20 ml, do të thënë 1 deri në 2 herë në ditë pas ushqimit. Produkti duhet që të tundet përpara përdorimit dhe unë sugjeroj që kurkumini i lëngshëm të përdoret për një kohë të gjatë. Pra ai mund të përdoret për një kohë të gjatë, mund të përdoret pa ndërprerje, duke qenë se është një produkt 100% natural, pra, i cili nuk përmban kortikosteroide, dhe nga ana tjetër, ai mund të zëvendësoj edhe këto produkt, këto antiinflamatorët jo steroid, pra, që futet aspirina këtu, ibuprofeni e të tjera, si dhe kortikosteroidet, si që ishin kortizonikët, sepse këto të përdorur për një kohë të gjatë, do na sillin dëmtime, do më thënë efekte të dëmshme ansore në shëndetin tonë. Fantastike, çdo informacion që sa po dhatë ishte vërtet të i dobishëm, ndërkohë unë dua të kujtoj me njëherë që kurkuminin e lëngshëm për të cilin po flet doktoresha, mund të aporosisni në numrin që shfaqet në ekran 0-24-80-33-25 ose mund të gjeni në të gjitha dyqanet në e-Natura Therapy në Tiran tek Myslum Qyri, Sheshi Wilson tek Bryli, në Astir, ashtu si kurse në Durës tek Lagja nr. 4, në Elbasan tek Lagja Luigi Gurakushi dhe pa tjetër për të gjithë ju që po na ndiqni tani, produktin mund të blini në dyqanet e Natura Therapy, ose mund të aporosisin tani përmjet këtij numri që shfaqet në ekran, pasi është rezervuar një ofertë speciale për ju. Nëse merrni 2 paketime kurkumin të lëngshëm që po shihni tani në ekran, do të përfitoni dhe një paketim spirulin falas. Të gjitha këto, nëse i bëni tani këto veprime, përfitimet e spirulinës i dini, patjetër kjo ofertë nuk duhet lëshuar. Doktoresh, ishte krajsi.
Faleminderit shumë që qëndronte me ne. Ju faleminderit për ftesën dhe suksese në emisionet e ardhshme. Faleminderit shumë. Shpresojmë që njerëzit ta blejnë këtë produkt pasi është shumë i nevojshëm për shëndetin tonë dhe patjetër të gjithë duhet ta kemi. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit ju. Ishte kënaqësi. Mirë, të dashur miq, ne do të shkëputemi në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë.